Një vit pas, rrugët e ngushta të Banskës duken të heshtura. Një heshtje që mbart atë ngarkesë të rëndë që la pas ngjarje 24 shtatorit 2023, ku një grup terrorist serb i drejtuar nga Milan Radojčić sulmoi policinë e Kosovës dhe ku mbeti i vrar dëshmori i Adheut Afrim Bunjaku dhe u plagosën tre të tjerë. Do të mbetet gjatë në kujtesën e banorve, ajo natë e errët. Ishte ora 1 e mëngjesit, kur grupi terrorist i strukturuar hyri në Kosovë përmes rrugëve malore, nga kufiri me Serbinë. Ata kishin me vete makina të blinduara, armë të rënda, municione dhe pajisje logjistike ushtarake. Menjëherë nisën të bllokojnë rrugën në hyrjet e fshatit, duke përdorur kamion të mëdhenj për të ndaluar hyrjen e autoriteteve. Policia Afrim Bunjaku u përball me guxim me grupin terrorist dhe përpasoi mbeti i vrar. Një vit më pas, hetimet për ngjarjen janë finalizuar me akt akuzën e prokurorisë speciale të Kosovës, sipas të cilës plani i Milan Radojčić për destabilizimin e Kosovës dhe shkëputjen e komunave me shumicë serbe ekzistonte që prej vitit 2017. Përgjegjëse është Serbia, andaj Serbia duhet të mbajë përgjegjësi dhe për këtë ne kërkojmë ndihmën e faktorëve evropian dhe amerikan të perëndimit demokratik, sepse Milan Radojčić dhe kriminalët e tjerë duhet të dorëzohen policisë së Kosovës, autoritetit të Kosovës dhe të përballen me drejtësi. Ndërsa po gjykohen si terrorist, serbët i nderuan të rënat e tyre si heronjë. Në anën tjetër, drejtuesit më të rëndësishëm të Kosovës ishin në Banjsk për të nderuar heronjë Afrim Bunjaku. Në krye të një rruge, u vendos plakata përkujtimore për dëshmorin e Kosovës. Rruga do të mbajë emrin e tij. Ndërsa Banjska duket e qetë, plagët e atij sulmi janë ende të hapura, por a ishte Banjska fundi një përplasje të armatosur mes Kosovës dhe Serbisë? Pa nevojë për të vijuar në një intro pas këtij inserti që në fakt është vetëm fillesa e këtij diskutimi, kam kënaqësinë që sonte në studio të kem Blendi Kajsiun, që nuk ishte përgatitur që unë do e nisja kështu. Jo, s'pak. I cili në studio televizive në Shqipëri është shumë rrallë, merr pjesë nga Skype-i sepse një aset, një politolog dhe një analist, që si analist, një politolog, si ti, ne e kemi jashtë Shqipëris, jeton jashtë Shqipëris dhe nuk i mungon mendimi yt në analiza dhe në editoriale. Mirë se erdha. Faleminderit për ftesën. Dua të kem shumë shpesh, por kjo varet nga sa atraktive do bëhet Shqipëria në nivel ndryshimi. Faleminderit, do përpiqem të jem më shpesh edhe në emisionin tuaj. Mirë se erdhe. Blend. Je ndër ata njerëz që aktivizmin e ke pjesë të personalitetit tënd. Pra, ka pasur një moment që ishin zgjedhjet në Kosovë, ke bërë një video të shkurtër dhe ke thënë vetvendosja është forca e cila, mos gabohem, janë disa vite përpara. Këtë nuk ta përmend për të pozicionuar me vetvendosjen ose jo, se nuk e di fare se si është qëndrimi jot sot. Por ajo që dua të evidentoj te ti është që kur ti beson te diçka, e thua dhe nuk qëndron me ato pozicionet ekuilibruara, neutrale që tentojnë të gjithë të bëjnë prej filozofi analist në Shqipëri. Si janë sot pozitat e Kosovës ndaj Serbisë, ndaj BE-s dhe ndaj Shqipërisë, nëse ti do mbësh një intro në vendin tim? Për ta përmbledhur në një fjalë, janë ose në dy fjalë apo tre, janë më keq se dje. Pra nuk ka dyshim, un jam pa dyshim simpatizant i vetvendosjes, si kam mbështetur, me Dardanin njihemi prej kohësh, pse dhe i ka qenë pjestar i vetvendosjes, por e vërteta është përsa i përket politikës jashme, se mund flasim edhe për politikën e brëndshme. Kosova sot, një vit në bas incidentit që ndodhi, aktit terrorist, është në pozicion e kundër ku duhet ishte. Pra, nuk trajtohet si viktima, por si kur tjetë ajo që e ka bërë agresionin, apo ajo që është burimi
i problemit. Pra, Kosova është gjithnjë më izoluar, gjithnjë më konfliktuar me partnerët dhe aty kryeministri Albin Kurti i ftoi ata, ftoi amerikanët, ftoi evropianët, po si mund t'i ftosh dhe mos t'i dëgjosh? Pra është një ftesë që tregon që Kosova ka nevojë për faktorin ndërkombëtar. Dhe duhet thënë dhe ana tjetër e medaljes që natyrisht faktori ndërkombëtar sot gjithnjë më tepër po shikon interesat e Serbisë, po intereson gjithnjë më tepër Serbia, shpesh është i padrejtë me Kosovën në ato që i kërkon. Si për shembull më jep një ku është i padrejtë? Po, unë mendoj që është i padrejtë sepse i imponon shpesh kushte Kosovës, të cilat sënojnë sovranitetin e saj territorial, sovranitetin e saj kombëtar. Është i padrejtë me Kosovën sepse qëndrimi që mbajti ndaj agresionit në Banjsk nuk ishte, po ishte inekzistent. Mm-hmm. Pra nuk pati asnjë penalitet për Vučićin, nuk pati asnjë penalitet për agresorin. Dhe është i padrejtë për faktin e thjeshtë sepse ka dhe interesa ekonomike. Ne dim burimet minerale të litiumit, interesat për ta hequr nga sfera ruse etj. Etj. Po këto janë gjëra që diheshin dhe dihen, pra nuk është se kanë ndryshuar ndonjë gjë. Historikisht Serbia ka qenë më e rëndësishme për perëndimin me një përshtim të rrallë siç kanë qenë ndërhyrja e NATO-s në 99-s. Gjithmonë ka qenë një aset më i rëndësishëm, sidomos për Evropën në Ballkan, për rolin e tij ekonomik. Kam rastin të pyes çfarë ndryshoi në rrugtimin e vetvendosjes në qeverisje në raport me atë që prisje ti? Ti i moderuar në të gjitha Un shpresoja që fokusit ishte më shumë në një shtet zhvillimor social-demokrat dhe më pak themi në ligjërimi nacionalist, sepse ligjërimi nacionalist gjithmonë në Ballkan fatkesisht krijon disa kurthe nga cilat njeriu nuk mund të dalë. Pra, tingëllon shumë interesante ideja e sovranitetit e vetvendosjes dhe duhet marrë seriozisht dhe është i rëndësishëm sovraniteti, por kjo nuk duhet na bëjë të harrojmë që Kosova ekziston në një kontekst gjeopolitik specifik. Pra, nuk bëhet fjalë për debate akademike, po për qeverisje politike. Dhe shpesh këto dy dimensione duken pak të ngatruara. Pra, unë mendoj që qeveria Kurti dhe kryeministri Kurti kanë të drejtë në shumë argumentet që ata shtrojnë, nga pikpamja akademike. Por tjetër gjë është akademia, tjetër gjë është politika. Politika nuk matet me vlerën e argumentit tënd, po me vlerën e rezultatit të aksionit tënd. E sot rezultati i aksionit është që ndërkombëtarët janë dy sot, hapa të distancuar minimalisht. Sot Kosova ka sanksione që është e paimagjinueshme. Sot Vučić del sikur është ai që është i moderuari. dhe serbët dalin se janë ata viktimat e një qeverie që nuk dëgjon këshillat apo nuk moderohet nga ana e ndërkombëtarëve. Pra, sot pozita e Kosovës në sferën ndërkombëtare është më e dobët se dje, është më izoluar se dje. Sa i takon së brendshmi, sipas teje? Së brendshmi vetvendosja, pak nga bisedat që bëra me Dardanit, ka një mbështetje që dihet politike të fuqishme. Po. Por problemi nuk është tek mbështetja politike që mund të ketë brenda vetvendosja, problemi është tek interesi kombëtar i Kosovës. Pra pyetja është, a është në interesin kombëtar të Kosovës të jetë kaq izoluar nga faktori ndërkombëtar? Po nuk e kuptojnë këto kosovarët që e mbështesin interesin kombëtar të tyre? Ky është pasaj frustrimi me faktorin ndërkombëtar, sepse është ajo pjesa tjetër e medaljes, që edhe faktori ndërkombëtar shpesh inkoherent, hipokrit, dhe kalon ligjerimi, vënd? Po, dhe ligjërimi nacionalist gjithmonë tërheq prek ato telat e identitetit kombëtar, dhe sidomos në një vënd si Kosova, sidomos në Balkan. Problemi është që ato tela prodhojnë shpesh një muzikë që të vënë gjumë dhe të qonë ndonjëherë dhe drejt gremisë.